Gjatë spektaklit të shtunës pati një përplasje të ashpër mes Luizit dhe Efit, pasi banorët pa një video të Luizit i cili shpreh se nuk do i donte një motër ose një vajzë si Efi. E ndërsa mbrëmjen e djeshme Efi ka diskutuar me Dejan për sjelljen e Luizit kundrejt saj. Ajo shpreh se ndihet shumë mirë jo se pasi nga një emision tani ka arritur të jetë pjesë e një formati tjetër si Big Brother. Efi tha se shpesh ka dashur të shoh gjithmonë të mirat e Luizit, por dita ditës është e ndryshe. Sipas saj ai është i prapambetur dhe nga ato persona të cilët i mbyllin gratë në shtëpi. Sipas saj komentet po ja prishin më shumë lojën Luizit.